kundërshtuar se ka dënuar. Jemi rikthyer, sigurisht që diskutimi vazhdon dhe gjatë krizit e rit, po flasim për të kuptuar pak më tepër, qoftë edhe me ndonjë detaj më tepër. Vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj, gjithmonë për hatër të opinionit publik dhe mënyrën se si duhen perceptuar ngjarje të tilla në opinionin publik. Ndërkohë po vazhdojnë diskutime edhe Ajda Armataj, edhe zoti Rexhepi, po nuk e di për kë ngjarje po flasin. Për këtë dalim nga linja. Do të bëjmë publike bisedat. Jemi të drejtë për drejtë me publikun. Laçi, sa afër është policia? Tani, ka ecur shpejt, ka vepruar shpejt, le të themi. Kemi tre pista, kemi një version, kemi një person të dyshuar, që thuhet që është identifikuar, edhe lëvizjet janë të qarta. Gjë e parë fare që më ka bërë përshtypje, që në momentin e parë që ndodhi ngjarja, ishte nxitimi, shpejtësia e policisë për të dhënë një itinerar. Itinerar në një kohë shumë të shpejt, kur ne dim që për të marrë pamjet filmike, për t'i dokumentuar, për t'i krahasitur, duhen ndoshta orë tëra. Kurse në rastin konkret, brenda një ore, u arrit të krijojë edhe një itinerar i lëvizjes së autorit nga Shkodra në drejtim të Lezhës dhe pastaj në drejtim të Shëngjinit. Sigurisht më bëri pak habi. Pastaj sigurisht pjesa mbrapa që u shërbye një foto e vetë autorit i cili lëvizte me motor në këtë rast. Kështu që nuk e di, unë them doon që policia në këtë rast duket sikur po nxiton ose ka nxituar ndoshta edhe për shkak të profilit të vet. Është çik në impresion në fakt. Po pra, është edhe pak në presion të lartë, që janë presion të lartë sepse thash edhe ne jemi në fushat zgjedhore dhe sidomos në një zonë shumë të nxehtë, e cila nuk është se u bë e nxehtë në këtë moment, por çdo zgjedhje prodhon konflikte dhe konflikte të përgjakura, ka të vrarë në qarkun e Lezhës, qytet që ka port, po, dhe ndryshe nga Laçi është pra ndryshe nga Shkodra, ku kryesisht kemi luftë midis bandave në rivale në qytet, në Lezhë kryesisht vriten eksponent të një rangu më të lartë, të cilët kanë që quhet vendimmarrja. Pra, interesat dhe kanë fuqi në vendimmarrje, janë drejtues institucionesh të rëndësishëm lokal po edhe qendror. Dhe është afërmend aty ku ka porte hyrëse ose ku ka le të themi bazen apo toka të cilat përdoren pastaj për. Është drejtues lokal, është fuqi e madhe. Është fuqi e madhe. Dhe përposa kësaj besoj ne dimë domon që në bazë të një fuqi e madhe zhurmë bardhje, në bazë një zbardhje të një dosje që në fakt u nis për diçka tjetër dhe pastaj doli në një falsifikim të madh, mos e një tetërsim të madh të tokave në Lezhë, ku ran në përgjime shumë zyrtar, mendoset çfarë ndodh në atë me ngjarje të tjera apo pikërisht momente që duhet të kishte pasur drejtësi. Shëngjini, Lezhë, e that, do me thënë edhe gjatë kohës të diskutimit, edhe herë të tjera, në periudha elektorale ka pasur tension, ka pasur viktima. Do me thënë, çfarë karakteristika është ka kjo zonë? Do me thënë, dhe ku ndahet krimi, ku fillon dhe ku mbaron krimi, ku fillon dhe ku mbaron politika, ku fillon dhe ku mbarojnë interesat e bizneseve? Si interesat aty, përsa kohë në gjithë bregdetin në fakt, po interesat aty janë shumë të larta ato. Në unë kam pas zvajtë për pushime në kohën që nuk ka qenë ky desinitet dërtimesh, mbas disa kohësh mbrita dhe e pashë kishte marrë një zhvillim papar, domethënë në kuptimin e ndërtimeve, shtrirjes territoriale të gjitha. Pastaj nëse kthehemi tek porti, duhet ta dini domethënë ose nëse zakonisht portet e vogla bëhen dhe lëvizjet e mëdha domethënë. Nuk sepse nami dursi ta zëm vlora, por të lëvizjet pa zhurmë në të tilla porte domethënë. Madje, më falë, Lezhë dhe Shëngjini kanë dhe më shumë asete për trafikun e lëndëve narkotike, se është Gjadri, është Kune Vajini, është porti i Shëngjini, pra ka shumë se... Krasi vetëm për zona me interes turistik, ku të kanë marim vlerë të shtuar. Krasim për zona transiti... Në të kuadër nivelli interesimit është i lartë. Nëse më lejon të bëjë një komend vogël në lidhje me atë që deklaroje në tila, do më thënë... në respekt të gjithë atyre prokurorëve të ndershëm dhe të themi edhe tekur se ka të tillë domethënë që i shkojnë ngjarjes deri në fund. Edhe të oficerët policisë gjyqësore që punojnë, prokuror avokat të akuzës, avokatët të kallëzuarit nuk duhet të ketë më vend për ta domethënë.
të thirrje ja bëj presidentit, ja bëj të gjitha organeve legislative. Se ka shumë që janë kthyer në avokat të kallëzuar. Është e kotë që të përpiqet, është e kotë që prokuror që kanë manipuluar dosje, që më pas janë kthyer në avokat. Minimalisht, jo, janë brenda dhe sillen si avokatët në vend të mbrojnë akuzën, mbrojnë të kallëzuarin, të kallëzuarin. Dhe sa më pak prokuror dhe gjyqtar me suport të politikës. Sepse në këto momente që kanë suporte politike, lidhje të drejtë për drejta me krerët politikës, konsiderohen paprekshëm, por dëmi që sjellin nuk është problemi se dështoni një çështje, dy çështje, por dëmi që sjellin, ndoshta dhe mesazhi që transmetojnë është shumë i rëndë. Kjo ishte thirrja që duhet. Okej. E Dermataj, Lezha, Shëngjini. Dëgjoj. Lezha, më thonë të drejtën, siç e tha dhe i nderuari gazetar, është zonë nxehtë në situata zgjedhore. Ndoshta nuk e di pse ka ngelë kështu për shkak të traditës, ose ndoshta për shkak të personazheve që involvohen në zgjedhje, si nga një krah, si nga krahu tjetër. Kishë drejtues policie në atë. Pikrisht, sa e vështirë është. Çike prona të fillon aty. Tani, përveç asaj, dëgjoj çka ka ndodhur. Policia aty s'ka një pronë saglam, le të them. Politika është diskutueshme. Zona është gjithë një pronë sakt nuk e ka. Politika dom në është tjetër çështje, një çështje atë që po. Aty fillon. Atë që po them unë. Politika don s'don është inkriminuar. Edhe faktet janë, do thotë se kemi kryebashkiak të dënuar deputetë më thash. Duke qenë inkriminuar e tillë, ka nevojë edhe për këto personazhe që janë të inkriminuar dhe dene që kanë kryer dhe krime që të jenë dhe të mbështetin një krah apo një tjetër. Ndoshta Lezha për shkak të, po them, të një farë, si mund ta them, nuk mund të jetë mentalitet, po për një farë burrie ndoshta, kur thot po, do të jap votën. Do të jap votën. Do të thot në kuptimin e një koncepti që unë mendoj. Funksionojnë gjërat dhe me lidhje farefisnore, se nuk funksionon Tiranë, do shta, me lidhje gjinore, do thot shkon në një zonë... Me presione, njërës fuqishme para... Pikre shkon në një zonë të caktuar dhe thot që këtë fshat do të me jep një gjithë votat, pra dhe këta persona që po themun me ndikime ose të janë të inkriminuar, këta kanë ndikimet e veta në gjithë situatë. Pra na e Lezha bot, do shta një situatë... Aren. Si situatë e nxehtë kriminale. Përsa i përket pasaj pjesës e pronave, normalisht që pronat japin efektet e veta. Dhe ka prodhuar deputet të lidhur me krimin, në fakt. Po, ishte një mandat që ngelen subjekti të heqim, subjekti Partisë Socialiste ngeli pa deputet. Skandal. Që hoqin gjithë sepse nga lista se ishte dënuar. Përsa i përket pronave, tani, në qofse do muajmë zhvillimin realisht që Lezha, ose Shëngjini, pjesë e Aronës Hedhur, ka pas një proces, si që thatë dhe ju, do thot që është shumë i nxehtë edhe ai proces, e janë personazhet ndryshme të politikës, bashkisë në hetim, por për shkak se është një zonë në zhvillim. Qofse do morim Durrësin, Durrësi është mbyllur, nuk ka më. Iku bregdeti i Durrësit, fillon nga porti deri në Golem ka marrua. Tani ka ngel po them që është zona pse ka marr pjesë sepse ka akoma interesa. Sepse i gjithë turizmi potencialisht i Kosovës, që vjen nga Kosova, është kryesisht në Shëngjin dhe në Velipoj. Dhe Shëngjini ka prapë resorte të pashfrytëzuara. Do të thotë, lufta ndoshta për pozicionet e ndërtimeve dhe ndërtimet edhe pallati, një përpara, një përmrapa që të kenë mundësi pastaj për sa i përket, po them, anës komerciale, do ketë ndikimet e veta. Dhe në këtë aspekt e gjitha, nuk mund përjashtohet, po themi, se unë e kam thonë që dytë e para, dhe thë që ndodhë në gjareja që mund tjetë dhe pista e po theme e një konflikt ekonomik. E pikresht. Mund tjetë, mund. Nuk e them që është, po mund. Shëngjini, Lezha, në krasim me zonat e tjera, kriminaliteti në këtë zonë, dhe me të momenti kur krimi bashkohet me politikën, personaje, shumë, dhe me thënë, shumë dimensional, janë biznesmen, kanë historik, kriminal, të vërtetuar, të pavërtetuar. Dhe ta marrë të themi këshu, dhe nga ana tjetër... Në rastin e personajit Nikule, për shumë, ngritja e ti në kuptimin e biznesit për gati 12 apo 13 vite ka qenë i kurbë shumë të lartë, në një biznes normal. Dhe nga ana tjetër, në një biznes normal, ti nuk e... Gjithë këtë fuqi që e vën në ndirë dhe në dispozicion politikës. I bje gati asesor, që ngritje për 90 gratë. Si priten, në me dhe, si pastrohet kjo zonë, si këtë e këto zonë në normalitet?
Lezha është një surprizohemi të gjithë që ndodh një ngjarje papritur në javën e parë të fushatës elektorale. Ke pronën fillon për mua Lezha dhe Lezha është një nga 7 zonat më të vështira në teritor. Është Vlora, është Fieri, është Elbasani, është Durrës, është Tirana, është Shkodra, Lezha. Kështu që në këta qytete ka një botë në ndeshme që është shumë ndërlikuar dhe shumë e komplikuar dhe nuk ka asnjëherë diçka rastësore. Asgjë nuk ndodh në mënyrë rastësore. Pra gjërat janë të ndërlidhura, kur ndërlidhen interesa ekonomike, kur ndërlidhen interesa politike, politika është ndërlidhur gjithmonë me interesat ekonomike, jo vetëm me interesa, dhe flasim për shembull është siç është Vlora një qytet portual dhe Lezha është një qytet që ka shëngjinë një qytet portual. Është gjatëri pra në disa faktorë të tjerë të cilët kanë qenë zona ku janë zhvilluar aktivitetet kriminale. Dhe ku një pjesë e parave të pista sigurisht dhe aty janë investuar. E ka lënë politika, të me thënë, Lezhën, me që po flasin për Lezhën edhe për Shëngjinin, në këtë gjëndje për ta shfrytzuar dhe për ta përdorur? Për dhënë një përgjigje kësaj, duhet vim ke koncepti kontrol territori. Koncepti, ka institucionet kontrol të plot mbi territorin të paktën në Shëngjin dhe në Lezhë? Është prekur zona e ruajtur e gjitha, kontrol territori ati... Koncepti i kontrolit të territorit është një koncept e cili... Ati më falë, mund e vetëm të lutëm. Ati është, jo, më falë të mund. është blokuar një kanal që komunikon të me këtë mini kinetën dhe po ha zonë rotur. Ishte një pik lidhëse naturale. Keni parasysh që është një tip liqeni para se të Shëngjin? Ajo lidhësh direkt me detin dhe bënde le themi një loj valjur, se përvim kja për, do më thënë, edhe atë e kanë zënë me ndërtime. E kanë zënë me ndërtime. E kanë zënë me ndërtime dhe provokon pasore, në ndjesë për tjo, provokon pasore në kratë e tjerë, do më thënë, se deti e kërkon rrugën, do më thënë, e fillon e gryën, deri në ato parametra. Nuk jam kundër ndërtime, faktikisht ndërtime në të ecën zhvillim se edhe, por me rregull ndoshta, do ishte çik më mirë. Dhe me qenë se tipologjia e krimit, dhe me qenë se tipologjia e krimit, ka ndryshuar shumë, edhe koncepti lidhur me kontrollin e territorit duhet të përditësohet dhe duhet ndryshojë. Nuk mund të vazhdojmë ende me të njëjtat forma që policia deri më sot ka punuar, duke i dhënë prioritet lëvizjeve ushtarake, po e themi forcës policore, sesa konceptit për të futur dhe për të kontrolluar territorin edhe në forma të tjera. Ne jemi një vend i vogël, 2 milion sa kemi mbetur, 2 milion banor apo 2 milion sa banor. Se din fare Fira jemi, çu thon. Pa funksi struktura. 2 milion kemi që 2 milion shumë struktura. Duke filluar që nga organet ligjbatuese dhe të gjithë strukturat e tjera, të cilët në një vend që është gati gjysma po themi e një qyteti evropian. Kur popullsia tashmë është e përqendruar në këto qytete kryesore. Çfarë kontrolli territorit do bësh në territore të tjera të cilët janë abandonuar? Çfarë kontrolli i territorit do të bësh, po themi në disa zona të cilat nuk kanë këto probleme dhe këto problematika? Në të përqendrimi do të jetë pikërisht në këto zona të cilat janë të përqendruar aty, nuk është e pasgjithshme. A mund të zgjidhet dhe mund të bëhet kontrolli i territorit? Po, mund të zgjidhet dhe mund të bëhet kontrolli i territorit. S'kemi pse vim deri në diskutimin, që shtrohet për diskutimin. Po, nuk ka qenë. Diskutim din se kështu është. Nuk ka qenë për diskutim. Është kështu realiteti. Ja ta mbarojë softa do vi më njëherë tek ty drejtat. Kërkon vetëm vullnet politik. Sepse të siguroj që nëse ky vullnet politik do të ekzistojë, nuk ka trima në këtë territor që mund të skalojnë 3 muaj. E vërtet, ja le të thotë edhe 3 muaj nuk e do. Këto zona vendosen në kontroll. Nëse do të ndryshime politike, sa e kemi pasur ndryshime politike të majorancave, vullneti politik dhe dëshira për të luftuar krimin ka qenë parësore. Dhe në çdo ndryshim lufta ndaj grupeve dhe bandave ka qenë parësore, ajsa kemi pasur një lloj qetësie, po themi, apo ulje të intensitetit të aktivitetit. Ajo detyra policisë që krimi i xhera nuk shkon, po thjesht nuk mund të jetë vetëm në fillime të ndryshimeve, thotë. Të vetëm në fillime të ndryshimeve. Pastaj gjërat kanë shkuar përsëri në shtratin e. Pra bien entuziazmi i pushtetit, bien entuziazmi i marrë pushtetit. Jam dakord, sepse ai po jetë bardhë vetëm dhe mbi kohën që kemi bërë. Rutina dhe interesat e mëdha janë në favor të zhvillimeve të botës kriminale. Ne flasim gjithmonë për policinë e shtetit, por nuk kemi përmendur dhe nuk trajtojmë të gjitha strukturat e tjera të cilat janë paguara nga këto taksa. Por shumë nuk e kemi dëgjuar rolin e prefektit. Në asnjë qytet apo në një zonë nuk e kemi. Prefekti është kryeministri në atë zonë, në atë qerk. Do të thotë, do të jetë një person i cili është i emëruar nga kryeministri
i ka të gjitha atributet që kryeministri koordinues midis policisë dhe pushtetit lokal. Por me mënyrën si duhet të funksionojë. Ne po flasim për kryeministri i thar aty se ka i kampës i thar gomar kështu edhe se pati për problem fare. Pra, I ke gomar me vesh kurta, gomar me vesh gjata, unë i ke nga mitingu, po t'isha, nuk e di që t'i këtë njërë. Tani. A ishë përthoja është që, jo në konceptin feudal, për në konceptin modern, dhe në këto janë principata, dhe sot që janë principata të krimit. Që i drejton kush? Aty, shiko, aty ka shumë njerëz që janë në kupol, faktor. Në drejtim. Tash i politika këtu në qendër përthoja se i ka jashtë kontrollit. Dhe ka zgjedhur mënyrë tjetër për t'i kapur atëherë kur i duhet për zgjedhje dhe për të marrë territorin në zotrim në bazë të kësaj ti nocioni që ne e quajmë demokraci, por që në fakt nuk është demokraci kjo mënyrë është karikaturë, ka thënë Katarin Larimier, prandaj që pëlqen demokracia. Karikaturë dhe politika ka nevojë për këtë lloj për këto personazhe. Edhe si edhe si nuk ulet tani në kontroll këto zona. Vetëm do të them diçka, do të them diçka. Pse i quaj principata të krimit? Sepse për të shkuar atje dhe për të çuar drogën atje nga Vlora, nëse ti e prodhon për shkakun në Vlorë drogën, por ke nevojë për një port. Ke nevojë për portin e Shëngjinit ose për ta kaluar nga Kunevajini. Duhet të kalosh, duhet të bisedosh me njerëz të këtyre, njerëz fuqishëm të këtyre principatave. Ti nuk e bën dot këtë punë. Pra duhet të kalosh nga Vlora, duhet të flasësh me ata të Niklës, duhet ndërmjetësoj një fort në Shkodër. E këto dhe ai pastaj pjesën e vet të drogës që ka mbjell në Shkodër ta hedhin në një ngarkesë me ata që po vjen nga Vlora, të përdoret porti i për shembull punë e Vajinit dhe të shkojë drejt atij. Pra lejen e këtyre nuk trafiku i drogës ndjek këtë rrugë dhe ka këto stacione. Po, ka këto stacione. Pra, Shëngjinin, Lezhën, Shkodrën. Pa këto lloj bejlerësh lokal, po i shohin në termin tani modern, këto gjithmonë. Në është e pamundur domthonjë që ti të kalosh tani, siç ka qenë dikur në mesjet që kishte ato doganat e veta çdo principat, nuk kalon dot ti drogën nga Nikla, pra nga Tirana, ta kalosh në Nikl dhe për në Lezhë pa dijenin, pa dinin e tyre ose pa marrë data dhe ata pjesë. Droga i fuqizon këta njerëz? Patjetër, dhe kështu janë fuqizuar. Kështu janë bërë fort, sepse kush mendon domthonjë që të fort jo fizikisht, të fort financiarisht. Edhe fizikisht. Sepse kush mendon? Ja zalozin gishtin të fizikisht. Me një turizëm të tillë siç ka Shqipëria, ku 10 muaj i mbajmë kyçur çepenat e bizneseve, resorteve që paguajnë taksa. Nuk është rentabël, po si mbi 7 muaj, ka drejt. Nuk është rentabël. Mbi 7 muaj duhet të jetë që tjetër rentabël. Në Greqi, përpiqen që sezonin ta shtyejnë deri në 10 muaj. Që të kenë mundësi, do të thënë shfrytëzojnë maksimalisht në të kundërt duke ka logjik financiare. Po me sa duke thua gjithë zhvillimi i turizmit është mbulesë e trafikut. Dhe ata nga një biznes të vinë tjetër ka një biznes tjetër kështu me radhë. Po si është e mundur kjo gjë? Me çfarë të ardhurësh arrin ta që të marrin leje një herë, kaq shpejt. Nëse unë do të kem një sasi parash dhe dua të investoj, unë do ta kem pamundur të investoj në Shëngjin. E para herë se jam në lupën e monitorimin e tyre. Ju e dini luftën e Shëzllorit. Gjithë që do të shohim për çfarë po vjen, kush je dhe çfarë interesa është të nëndesh me ke. Ju e dini shumë mirë luftën e Shëzllorit. Kur kam qenë interesuar për togën Kerana Edhu ka qenë me $1 dhe për këto arsye se kam marrë. Kisha mundësi ta merja, kam pas një aktivitet. Dhe sa të dhe nuk e mora pikërisht për këto arsye. Sepse e dije që Jo, thjesht e dije që s'do ta ruaja dot. Nuk do ta ruaj. $1, ç's po i merr ke 1000 metra. Kush është ai që sipas ka $1000? Pastaj që kisha shumë tepër, po flas Niku Ulaj në rang, ka shumë drejt. Në rang personazhi është ndërmjetësi i dytë që ka shumë drejt. Me katër pronat, ka shumë fallëzim. Brenda pak viteve në zonën e Bardo Planaj. Ai Shkodrës edhe i Shkodrës. Edhe ai bënte të njëjtin ishte i fuqishëm, ata janë punë rrezikshme në fakt se të dështon një negocim edhe merr kusuret me vete, nuk e di. Pajtonte grupet, pajtonte interesat. Nuk e di nëse është dakord edhe madhe. Jan punë me shumë rrezik tot. Mund, i duket pak Kalabri kjo. Po, do thosha unë, këta fuqizohen edhe në përmjet parave publike. Dhe thot, të fortit, ku do që t'jen, kanë
marrin firmat e tyre dhe marrin tendrat në kokë. Pra, kështu që në kuptim të ofertë, po thotë veshin kostumin e biznesmenit. Biznesmenit. Kriminalët e dikurshëm. Ajo kërkohet dëshmi penaliteti këtyre njerëzve që janë ndëruar. E ndëruar. Ose thënë ndryshe krimi veshur me kostum. Dhe kjo i fuqizon shumë më shumë. Ajo kërkohet dëshmi penaliteti këtyre njerëzve që shkojnë punë. Ne investim 5 milionë. Ne kemi merak se mos ndodha një ngjarje aksidentale se njerëzit kur kanë halle, shkojnë tek ta. Nuk shkojnë tek policia. Kur kanë probleme, atje, ku kanë lidhje me prona, shkojnë tek ta, për të zgjidhur këta. Këta janë... Ata që japin drejtim, do të thonë këta janë shteti, këta janë policia, këta janë spektakli, këta janë biznesi, këta janë çdo gjë. Gjithçka, po. E mbarove mendimin? Jo, këtë vetëm këtë desha të shtoj që përveç parave të krimit kanë edhe parat publike në dispozicion kriminalet. E kuptoj, e qartë. Shkojmë në publicitet edhe kthehemi më pas për ta mbyllur programin edhe për të marrë një mendim të të ftuarve se sa gjasa ka që të zbardhet kjo ngjarje dhe të zbardhet shpejt brenda kohës së fushatës elektorale. Edhe sa do të ndikojë në zgjedhjet e 14 prillit pak në zonën e Lezhës.